Në këtë pjesë të dytë të Good Morning Albanians, do ndalemi pak te vetit e kosit. Shpesh herë kemi folur për probiotikun, por sot do ndalemi edhe në aspekte të tjera. Pse ja vlen që sidomos në verë të konsumosh kos, cilat janë vetit shëruese, vetit kundër inflamacioneve të ndryshme, por ndoshta do ndalemi pak dhe tek dobësimi, te dieta, sepse kosi në këtë sezon sidomos përdoret më së shumti nga njerëzit e cilët duan të bëjnë pak më shumë kujdes me regjimin e tyre ushqimor. Nuk po ndalemi më tej sepse ne kemi shumë pyetje për pikun e programit, profesorin Abdyl Sinani. Mirëmëngjes profesor, mirë se na erdha. Mirëmëngjes. Tema shumë e bukur. A ju pëlqeu tema? Pse pëlqeu tema? Pse është kaq e bukur kjo temë? Është e bukur kjo temë se largohemi nga ata politikanët dhe futemi çik në ushqim. Po ti e di ku kemi bër politikë ndonjëherë? Në mëngjes flas. Tani pak politik dhe bëjmë se. Jo, jo, jo. Ushqyerja e mirë, ushqyerja e mirë politik për shëndetin e përgjithshëm është. Po, po, por tani pas bëm ushqimin kemi thënë që është jeta. Kosi? Si është? Është e rëndësishme. Sa kos ha ti në ditë? Unë ha shumë kos. Vërtet? Sinqerisht, unë ha shumë. Cilin kos? Të deles, të dhis, të lopës? Jo, naturalin. Kosin natural që është ai i erës... Po, po, mirë, pa reklam. Mos na i bë reklam tani. Po, kos natural të... Natural, që është shumë i mirë krasime tjerë, sepse është më afër originalitetit. Sa përqind yndyrë? Po yndyra 2.5, 2.5 deri në 3. 3. Po këto kose tani që thonë që është zero yndyrë, janë të shëndetshëm? Jo, nuk jam tash të varet, po pa yndyrë, je pa yndyrë. Që do të apo ti që shprehe thë mirë, o pa yndyrë. Kështu është edhe pa kose. Se ta ja pa yndyrë fare. Po çfarë hati atë? Çfarë hati, ha? Se po sa dhe yndyrën brenda dhe proteinën dhe vitaminat, që do ashtë, se kosi njërë që prodohet e dijen, një prodhimi kosit është qumshi pasi pasterizohet, ftohet, pasi ngrohet në 22 gradë, okay. Jeth një ljuk kosi që ose dash në shpi, një litër qumësht, edhe e lë për 4-3-4 orë. Me këshu po kosë. Ke bërvet kosë në njëherë, profesor? Po kam bërë aty në shpi. Në shpi. Është i vështirë si proces? Jo. Është më i lehtë. Është më i lehtë. Por ka i do fikse të disa gjëra. E kuptoj. Që të ruash pH-in. Do të thënë, kur themi ne që do të jetë 42 gradë, 40-42 gradë, po që më lart, ai pastaj bëhet një kos si me kokriza. Do të thënë, prish, jo i prish po i qartë, nuk i qëndron formula ashtu siç. Po më i ulet? Më i ul vet lëng. I pa lidhur mirë. Kështu që janë ca gjëra që do të zbatosh, se themi ne bëjmë kos, por nuk është kaq dhe gjithat do procesin e vetë. E kuptoj, po jo, unë duhet anë të kuptoj të këty, se prendaj të pyet, apo ti smadhe, smadhe kafshën, jo, smadhe kafshën, të pëlqen më shumë kosi i dhis, të pëlqen më shumë kosi i deles, të pëlqen më shumë kosi, pra kush e nxjerr kosin më të mirë? Cili qumësht? Apo është me shia? Kosi deles është më i mirë. I deles është më i mirë. Që lidhet më mirë. E kuptoj. Pra do që të ketë yndyrë, thua. Yndyrë në shkjetë si pas, se është vetëm yndyrë, apo është vetë natyra që ka ushqyër atë. Edhe kosi delet është që lidhet më mirë dhe betë. Dhe po ta presësh kosin, duket si... Dhe lëngu, hira. Hira që është... Hira. Hira që duhet pirë, se është shumë e pasur. Me qëfar, edhe qëfar, për qëfar shërben hira, është ajo pisa si uj, më pak... Ajo shërben për gjithë, ajo ka proteinat, ka vitaminat, ka disa minerale si zingun që edhe magnezin i ka këto hira se aty kalojnë ato vijnë. Tani, ju thoni që kosi është shumë i rëndësishëm për shëndetin tonë. Në fakt, është shumë i rëndësishëm. Kush e prodhon, kur them, cila zonë, cilat zonë e Shqipërisë ka patur tradit kosin? Dhe mund themi që sot e kësaj dita prodhon kosin më të mirë. Tradit e ka pasur pjesa e Libovës e Gjirokastrës. Pra Libohovë Gjirokastër gjithmonë e ka zotëruar prodhimin e kosit. Prodhimin e kosit, se edhe baktia tyre është në pjesën e malsisë. Në pjesën e malsisë Gjirokastrës. Por, se kosi ka një gjë, ka kalqum. Kalqumin e kemi thënë disa erë që është shumë i levojshëm për organizmin, sidomos për kosën dhe kundra aseroporozës. E kuptar. Shumë që, kur ha kos, ke marrë dhe kalqumin, që është i domëtosh për organizmin. E qartë. Kosi ka një... Po thonë do njëherë që nuk të bënë mirë të ha shumë bëlmet? Pra, duke që futet kosi të kjo? Po the për bëlmet,
Tash të gjitha të bëj dëm pa hangrë shumë. Hangrë shumë, e kuptoj. Pra edhe kosi mund të të bëj dëm nëse ha shumë. Por ka një gjë, kosi është një nga mrekullit, ka kosi mbyt bakteriet putrifikuese, kalbëzuese në zorët e holla. Okej, okay, interesante kjo. Është kjo që lidhet me probiotikun, që thuhet që kosi ka probiotik? Probiotik, kur vjen në ka probiotik, pa. Që i lufton këto, dhe bakteriet ne kemi thënë tash, ekuilibri acidobazik, kemi thënë që krijon radikalet e lira. Në organizëm kur prishet pH-i. Po. Kosi nga 2-3 që është pH-i në stomak, ai rrit e bën 4-4.5 dhe ndihmon shumë për këtë punë. Për tretjen do që ta kuptojmë, kur thua zot për tretjen. Për tretjen. Për tretjen. Duhet të ngrëm para ushqimit apo pas ushqimit? Tani ju nuk jeni nutricionist dhe gjithatë si Jo, jo, zakonisht. Kur vepron më shpejt, po. Para ushqimit, mbas ushqimit duhet të ngrëm. Mbas ushqimit. Mbas ushqimit, nëse kemi tani në pH-r që është përfreskim. Tani mund të pish sa duash kosi. Dhe ndimon dhe eqë ato lëndet tira që janë me gazra e me këto. Dhe kosi këtu i jep organizmit një forcë e një veç i jep dhe një energji e organizmit. Me qartë. Mirë, me që jemi këtu te kosi, se duaj që të ndalim pak këtu bashkë për të sqaruar këtë detajt. Ti thuaj që zonat caktuara e kanë kosin më të mirë. Pra, kryesisht kosin e më të mirë e prodhon malësia, pra kur flasë malësia, flasë zonat të cilat janë mbi nivelin e detit, ato e kanë prodhimin më të mirë? Po e thamë, ato janë tamam, se varet nga ushqimi që kanë ngrënë. E kuptaj. Baktia. Dhe ushqimi i baktisë për shumë naturalit, andeja më shumë janë naturale ushqimet. E kuptaj. Nuk janë, po që stallore është tjetër përsej. Kurse naturali a i hatë që ka qef dhe e asimilon dhe përpunon ashtu si që duhet. Për shumë të themi në... është më i mirë kosi i bërë në shtëpi, si pas mendimit tuaj, apo kosi i bler? Nuk të sotat që kosi i bërë në shtëpi është shumë natural. A i s'ka asi kimikat. Nuk ka konservant. Nuk ka konservant. Përse, të që marim një në supermarket e këto, kanë pa diskutim që konservat. A kuptaj. Por ama janë brënda niveleve të caktuar. Brënda niveleve të caktuar, po për temi kush është më mirë. Pa. Kosi ka një dhe me thënë, akoma një përprasi, të do mos për dhjamosje në mërqiz. Okay. Nga dalëson për dhjamosje. Dhjamosje në mërqiz? Mërqiz, po. Nga dalëson, edhe po thuj se ndimon shumë për të equr ato dhjamrat e tepra të mërqiz. Ka ndonjë sekret se duhet konsumuar për shembull para në mëngjes, në drekë, në darkë për të ndihmuar në dhjamosjen e mëlçisë? Sipas gjithë ato donave, ato e fillon në çdo kohë. Kur organizmi jot e pëlqen. Në qoftë se nuk e mban dot, se nuk e bën, për shembull, o të thashun çao në mëngjes për shembull, ti tjetri se bën dot. Po kosi zakonisht që të veproj tamam atë të arrin në këto punë edhe direkt hahet. A dhe ndihmon shtrim sidomos për dhjamosjen e mëngjesit. Më mirë në mëngjes apo në darkë? Pra në darkë kur ti e mbyll atë, po themi procesin e të ngrënit apo në mëngjes kur e nis për para se të nisësh procesin e të ngrënit. Ai është vazhdimisht që do të hash. Nuk ka kohë. Nuk ka problem. Është më shumë në para drekës, domethënë në kohën e drekës se gjithatë që ndihmon e ngrën dhe ndihmon edhe në tretjen e ushqimeve të tjera. Ai qartë, qartë. Me çfarë nuk duhet ta kombinojmë kosin? Ne profesor. Kosi nuk dam edhe mish dhe kosi njërë. Edhe mish dhe kosi? Po. Pse? Se mishi, si që kemi thënë, ka shumë proteina, ka aminoacide, ka këto që janë, po kosi do që të ketë vetë komandën, vetë t'i apit t'i marrësh nga kosi më shumë. Pra kosi t'i thua që është prioritar kër vjen puna tek në kombinimet ushqimore? Pra mishit, vezës dhe qumshit nuk ka prioritar të Të janë të treja janë me prioritet, do më të necizimën të lartë. Por këtë themi kombinime, do të ashtë kosin sa më lirëshëm që ajte veproj direkt. Me mishë e blokon, thonë. Mishë e vepron, se mishi rinë stomak rrët 5 orë dhe 6 orë. E qartë. Nësa kosi, 30 minuta, 25-30 minuta, ikën shpejt. Shru që edhe në radhën që zënë në stomak, se si do që të hashtë, gjithmonë ato vendosin si pas radhës, së tretjes, ka një radhë në stomak. Një studim që kam bërë... Automatikisht të? Një studim që kam bërë anglezët, në kone luftës së dytë botërore dhe më vonë, plangosurit i shikonin dhe qani stomakun. Për të ashtu, dhe shikonin radhën e vendosjes ushqimit. Dhe me thënë, është shkencore kjo, nuk është shu. Dhe si është duhura nëse na e bëni do të një radhitje? Një radhitje se si duhet të konsumojmë, qëfar të konsumojmë parë dhe qëfar të fundë? Jo, radhitje në e bënë stomaku vetë. Betë në, si pas tret, si pas tret. Bravo, stomaku. Bravo, si pas tret, si pas radhës që i abim me. Jo, sepse, për parat sa ditësh nëse mbani men, në këtë studio kemi folur për radhe në ushqive, sepse keni shpjeguar se sa orë, apo sa minuta do të tretet një ushqive, dhe na keni thënë që ka një dhe radhitje. Po, ka një dhe radhitje. E pas të ngrënit. Edhe ne,
edhe ai vepron në mënyrë të tillë që të bëjmë mirëditë se po hangre një rëmuj i madh. Po pra dhe keni thënë që sallata e cila hahet në fund duhet ngrënë e para sepse të ndihmoj me tretin, keni thënë ju, apo? Pra, pra ka një raditje për të ngrënë ushqimin. Po, nuk është një raditje. Po ta bën pra vetë stomaku dhe ti. Jo, jo, tash jo, e ka një raditje, ajo është raditje, ajo raditje nuk është e domosdoshme raditja jonë që ushqimi. A pra dhe jona është e nevojshme për Se kuptoni tamam, se e kalon, e ka prezeni shpejt. Kjo e ka mundjen të bëj humor, prandaj. Jo, jo, unë kam shumë serioze, sepse a mbamë që na e the para ca ditësh. Po, ajo raditje nuk diskutohet, por në stomak, veç asaj, bile kjo është i mrekulli, apo ta vazhdosh të raditje për në rregullave. Për ato dy palët, vazhdojnë që të tresin ushqimin ashtu si duhet. A kombinohet kosi me frutat? Në të vërtet, flas nga konteksti shëndetësor, pra. Po, ju e dini që prodhojmë shumë rreth 30 lloj kos me fruta. Me fruta të ata, me fruta kështu. Pa tjetër, por flas. Por a kos, nuk dash edhe fruta, që i varet me si e ti. Si e keti. Por kosi me frut, gjithmonë, dhe isa gjithë supermerkatet janë kos me frut. E kuptojt kombinuar. Kombinuara. Është i mirë. Është i mirë. Ta bëra këtë pyetje sepse është ndryshe ndonjëherë në perceptimin ton kur ti shkon edhe e merr diçka në supermarket, dhe është ndryshe po ta pra si e lejon shkenca, si e lejon vetë trupi, si është më e mira. Pra ju thoni që prap e parë në vlerësim është kosi bruto. Pra kosi, ti ta hash kosin bruto që ai atë që tham të zëra. Ti marrë të gjithë vlerat e ti direkte. E kuptoj. Po pse jo kosi i dhis, sepse kur kemi folur për qumsht, ju keni thënë që qumshti më i mirë është qumshti i dhis. Po. Tani pse është kosi i deles më i miri dhe jo i dhis për shembull? E tham se kosi i deles lidhet më mirë. Po. Bakteriet veprojnë më mirë që lidhet bëhet më i fortë, më i, po ta presh e pret dhe simetrik. Kurse kosi i dhis është pak më i ul, më i lëngshëm. Më i holl. Tek fëmijët duhet i japim kos shumë, flas, edhe nga cila mosh deri në cilën mosh? Pra deri në cilën mosh nuk lejohet. Në fillim në fillim i jep vetëm qumshin. Pa, normal. Pasaj vëritet në mënyrë të si pas moshës, të rritet në mënyrë njërë 30 ml, 20 e më radhë. Êshtë ndër produktet e pare që i këshillohet fëmijëve kose? Jo. Jo? Nuk është këshillohet, këshillohet... Flas, pasi është hequr nga qumshti i gjirit, se është normal. Kosi është për të gjithë, po thuj se është i nevoj domozdoshëm. Aji është i domozdoshëm, jo vetëm për mëlqin, po ka shumë veprimet të tjera në organizmin e njeriut. Dhe i sa thamë ne rritë për i sa tjumë në zorëve, dhe me thënë, zorët punojnë aty dhe... Po, qërevizin. Rritë dhe ndimon për gjitha këto, sepse... Tretin e famë për shembull. Po, dhalla. A është në të vërtet dhalla aj që shëndechme për ne? Ne duam dhallën si shqiptarë, ne desim për dhallën. Dhallën po, se dhalla ka atë që ka... Dhe me në kosë është, po kosë më i oluar, Po. Por i ftohur që ndihmon për organizmin për ta ftohur organizmin. Tani se jemi në behar, prandaj po flasim për kosin. Pse kombinohet? Pse nuk pi njeriu vetëm ujë, por vjen një moment që ka dëshirë të pi dhallë? Se ka të shihen athë dhe i pëlqen njeriu të shihet athë që ka kosi dhe dhallë. Pra është më shumë thua për shije, jo se trupi shi... mund të marrë edhe vlera të tjera. Jo, merr. Jo, jo. Merr dhe vlera të tjera. Merr se ujin e ka ai brenda. 90-80-90. Magneziumin e ujit edhe oksigenimin. Shtuar këtu dhe vetit që merë nga ana e në produktit. Ta një profesor, folim pak së bashku për çështjen e tretje, se thamë që kosi kur do që të konsumohet është shumë i mirë. Të ndalimi pak dhe tek funksioni imunitari përmirësuar, në timon dhe një imunitet kosi? Timon shumë. Si? Timon se aji, dhe sa themi, për imuniteti është i domosdoshëm për organizmi, se jep forcë organizmit, jep energji që përballon sëmundjet e tjera. Pra, regulon pH-in në mënyrë të tillë që mos ulet në 7. E kuptoj. Dhe derisa themi ne që mos ulet në 7, se po ul në 7 në qeliza, atëherë krijon radikale. Automatikisht radikale të lira dhe plakja shkatërimi dhe kjo. Është ndihmon imunitetin. Kështu që ai ndihmon imunitetin shumë, sepse vetë direkt kosi nuk ka vitaminë C, ju e dini, por e plotson me këto të tjerat. Se pika 3 është menaxhimi peshës, ai ka më merë akoma menaxhimin e peshës. Menaxhimi i peshës përpara se të lëgëta duhet të pyes shumë për kombinimin me mjalt dhe me arra. Që duhet ta themi, ky është kombinimi më i suksesshëm. Po, është sot që flasim në Shqipëri. Aty merr, domethënë kosi ato që ka kosi, ta majezin, e kalciumin e gjitha ato të tjera, po arra ka dhe vetitë të tjera suplementare të tjera.
cilat? Ka aminoacidet dhe vitaminat e pazëvendësueshme që si merr dot nga të tjerat edhe të tjerat. Dhe i merr direkt nga ara. Dhe mjalti që është fruktoza dhe glukoza në mënyrë të tillë që nëse marrim për shembull një mjalt që është themi ne një mjalt kështojnë që nuk është shumë i ëmbël, bëhet një komplim i mrekullueshëm për organizmin. E kuptoj. Shiko, të të pyes sepse ka padur gjithmonë mite. Është afrodiziak ky kombinim? Tamam jo. Pse? Sepse nuk e plotson të gjitha ato që duhet. Se në stomak, kur themi në radha, nuk tretet kaq shpejt ara. E kuptoj. Edhe duke mos qenë ikën më parë. Dhe ushqimet afrodiziake tuaja janë ato të cilat tretet më shpejt? Më shpejt. Kosi okay. Keni parë para harrës edhe mjaltit apo jo? Po, po, më parë. Okay, por është një kombinim i mirë ama, është një kombinim i shëndetshëm. Shumë i shëndetshëm. Për të bërë kundër për imunitetin sidomos për organizmin. Okej, okay. Okay. Interesante. Shkojmë, po sepse? Se kam peshën me merakun, se duhet dopsohem. Për peshën po. Peshën, do të thënë çfarë do hash me to? Thuaj që kosi të paktën të dietat më të mëdha të cilat po sugjerohen, për shembull është ajo dieta aty pas. Flori ju pyeti pak më përpara kombinimi i kosit me fruta, por tashmë janë këto farat që hidhen në shtërshëra që vendoset. A është kombinimi i kosit me këto produkte një kombinim i mirë për të rënë në peshë? Sidomos tërshëra shumë e mirë pasi e merr tërshërën edhe e bën si qull. Dhe e përzien me kosin, kjo është shumë e mirë, po pse bie në peshë? Të dobëson. Të dobëson sepse nuk ka karbohidrate ai sa duhet të ketë. Dhe duke mos pasur karbohidrate ai shumë që edhe ja bosin organizmin, bie në peshë. Pra, një farë mënyrë të ngop kosi, të ngop, për nuk ka nuk karbohidrate. Ka ato, i ka me pakis, jo, jo. Po kalori mos ka, sa kalori ka pak a shumë një gotë kos? Ka 220, nësa buka për shumë ka 350. Një fet buka ka 350? 100 gram. 100 gram buk 350, kurse një gotë kos 220, ka 220. Po ata të cilët për shembull profesor duan të bien në mënyrë drastike. Kur them drastike të heqin brenda 2 javëve 2-3 kg, se drastike është kjo rënje që se si. Këto janë nuk janë të mira njëherë për bua. Nuk janë të mira rënja drastike në peshë. Nuk janë se organizmi do të s'bën ti marrë ato që duhet ti marrë. Se thot për shembull mund të konsumoj vetëm kos për shembull për një javë unë që të bie në peshë? Jo, jo, kjo s'është ishte mirë. Nuk është fare mirë. Normal se mishi ka të tjetë, ai ka të tjetë, vetëm plotsoj njëra tjetrën. Ndryshe pasaj organizmi vetëm në një drejtim dhe bie pasaj mbaron. Tani kosi me kefir, shumë i marketuar po ashtu, rekomandohet dhe e bëjmë dot kefirin vetë në shtëpi? Po e kanë bërë deri tani. Si bëhet? Me qumë me kosin e delis, e prit atë dhe del e shtryth. E bën një nap, një nap? Dhe del ashtur si lëngë, po? Që është hira dhe pasaj kalon kefir. Çfarë është kefirin në të vërtetë? Hira, ha? Që që dalin nga produktet e... Pa nuk është hirë kjo? Kefiri është hirë, pra në gjuhën Shqipe. Si, se kuptojnë, se u e di qarë s'kuptojnë? Pse i fusim në këto fjallet turqisht? Po ati ka dalë emri për të parë, nga turqit ka dalë... Po nuk është të dalë, ne kemi, a e kemi hirë. Pra e këtë po mendojnë... Pse të mundja vendosim, apo nuk është një të gjë, e parë, e dyta, a Irani? A Irani është dhala. Po dhala, pra përse quajnë a Iran? Kurse kefiri është i zakonshëm si. Ne kemi 500 vjet në ta. Ne do nga ngeru disa. Po kemi fjallin hirë, ja, këto më në shpegoni do të përshimull, nëse ne shtrydhëm kosin, del hira, pastaj hira që të bëtë kefir, apo është tjesh hira kefir? Apo ndodhe një proces tjetër? Jo, do dhe këtë. Qëfar? Do t'jetë 2-3 lu kos, të atrazosh, të afutisht kërë e fer. E të lësh, aty ka lo pasaj, nuk këto. Po, pra nuk është hirë mirë fillë, ndërsa të ka Irani, ju thoni që është e njëta si dhala. Si dhala. Ka kripë, brënda dhe këto. A, e kuptoj, ndërsa dhalla vjen më e pastër. Dhalla vjen vetëm pas së marrim dhalla që bëjmë në shtëpi, e bëjmë në rutinë, nëse për shembull kemi tension në urt, po. Atëherë do të jesh pa krip. Dhe ndihmon se zakonisht ndihmon shumë kosi për uljen e tensionit. Për uljen e tensionit, po. Po. Dhe nëse ti do që të rritësh tensionin, kjo është e rëndësishme. Duhet pirë në momentin që ti e ndjen që ke tensionin e lartë apo? Të ultë. Pra, ju Kërë po, kontrollon tensionin e ullit apo kontrollon tensionin e lartë? Kur nuk jetë asgjë, është kosi që e ullë tensionin. Vetëm kos? Kos. Kurse kur doj që të rritë është tensionin, i dhalë që jetë pak ujë. Pak krip. Kosi është një mrekulli sidomos për këto infekcionet e grave. Infekcion vaginale. Infekcion vaginale të mjëkut, dhe ndihmon shumë për ta zhdukur këtë, për ta hequr këtë mjëqet. A, dhe mjëkun. Prandaj do konsumuar kosi për gjithë. Po kocka, të thamë kishte kalciumin, që mos ta përsërisim prapë. Thamë që kosi është i mirë se ka kalcium dhe kështu ndihmon në forcimin e kockave. Po të bëhet si ndihmon.
nëse te gratë pas ka një funksion. Të mbante të gjitha thënë imunitetin. Ja kur thamë se po te imuniteti edhe gratë, pse gratë? Jo, jo, ndihmon. Plus kësaj edhe tek pastrimi infeksioneve. Ka dhe energjinë tjera, pse ato që bëjmë ti me sy. Cilat energji? Pse ti jep nga ato energji? I ka të gjitha, kosi i ka. Prandaj themi ne kosi është një ushqim shumë i mirë për organizmin. Të jep fuqi edhe energji, edhe të jep energji në shtrat. Pse të jep energji? Pse ta jep këtë energji? Ta jep se ai merr pjesë edhe në tretjen e këtyre ushqimeve tjera, ndihmon për të rregulluar dhe pH-in e tyre. Mhm. Tam. Është tamam për ushqim. Pra kosi bën mirë edhe burrave dhe grave. Po kjo desi, tham, derisa kosi është një ushqim që i bën, nuk diskutohet burra dhe grave, por veçanti për gratë ndihmon dhe për punë. Okej. Zemra. Si e ndihmon zemrën? Po kur themi ne zemrën e ndihmon sepse organizmi, jo, është me vërtet shumë mirë. Ai do të thonë nuk ka shumë sheqer, laktozë, nuk ka sheqer. Dhe insulina nuk lodhet për ta çuar në gjak atë glukozën. Dhe direkt vete shumë e pastër. Pra nuk ka kolesterolin, trigliceridet e këto të trash. Po ata cilët digjen dhe përdorin kosin si një lloj kremi hidratimi, pra si një lloj kremi cili ndihmon në reduktimin e dhimbjeve. Ajo është kosi përdoret shumë, sidomos nga rrezet. Pra hidraton lëkurën. Rrezet e diellit po. Po. Ndihmon shumë. Ndihmon edhe i të heq, e po thoj se e largon djegen në mënyrë të tillë që organizmi forcohet akoma më tepër për ta përballuar këtë djegje. Për në vazhdim, ditën tjetër. Por që nuk duhet ta vendosësh në lëkurë kur të digjet lëkura apo jo? Po, po. Do ta vendosësh të gjithë në vend ta lyesh me ilaçin që kanë ato. Kjo është një ilaç natyral. Po kush e nxorri këtë komo përpara? Se kjo ka qenë një lloj mjekimi popullor që ne kemi patur. Mua më është dukur sikur nuk ka funksionuar në të vërtetë. Funksionon, po e ke provuar vetë të gjitha. E ke provuar vetë? Po, si, në Vlorë këtë bënim ne. Sa e që digjeshit? Në datë të bënim që të bënim, bënim ilaçin. Nënat lyenin gjatë gjithë kohës, vetëm trupin? Jo, gjatë kohës, një qikë i dhe kohës aty dhe. E pa kohës. Profesor, edhe rëgullon humor. E ndërëm shumë, sepse ti nuk përfundon për kohës. Kohës dhe bën të lumë për Flori. Për qëfar bërgjishë rrëdhës që vjen? Për çfarë mendojnë që është e rëndësishme të flasim? Jo, unë fola rradhën tani te raporti për aditivët ushqimor, se ato janë nivele të larta këtu. Aditivët ushqimor. Ministri për shembull se delta që është i sezonit tani, mendojnë që ka interes për diskutuar për ministrin vetit e ministrit. Patjetër që po. Shikon. Të gjitha janë me shumë, derisa merr kostin, të gjitha janë me shumë interes. Do ja, ministri bën 1000 prodhime. Profesor, ti lëviz me makinë besoj. Po, me makinën vetëm ka ardhur. Me makinën e do ikë në shkollë. Dhe do ikësh dhe në shkollë, si e ke trafikun nga zona e Universitetit Bujqësor? Tani më është bërë kështu. Rutinë? Rutinë edhe kur ka shumë edhe kur ka pak. Okej, mirë pra. Ne do të japim trafikun pas pak miq, kështu që shkojmë në pak minuta reklam dhe do të rikthehemi për të diskutuar për larjen e rrobave. Sa e rëndësishme është 30 dhe 40 gradë, a konceptohet tek si larje rrobash tek gratë shqiptare? Pas pak.